Belamino, ama jo që t'kam sekse rale, është lartë pare. A shu, a? Ose ke pa më të mirë. Më mirë se kjo e vetëm ti. A sa i mirë që je. Shu që që merë dhe mirë njerë? Që gjeda. Dhe sa t'vi Lia, nga gatuaj në një pajdhaqe me fruta deti, duro. O, pse a i? A i gatun ti Belamino? Se kush gatuaj unara? Unë edhe njerë një vesë që bërë e ndritar. Nga njerë anë mu bë marshalla, po tjetër asë si mu doq. A. Që aty i dash fund pasaj. Na, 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 o, pa, ure, mi alë, ure. Po, pare, se nuk është tu i qezme, ore, që e mbush ke këshuti. Fol mirë. Ku e gjetë njërë këta? Fol mirë, ore. Ha? Sa verë mirë, që nga themë, ore? Ure, ku e morë, ore, zhëtë duhet i që ka verë me ndorë, ore? A vash njëre, se verë na, pa nuk ka pas sunduku një ali pas shajtë, fol mirë, tja. Ure, ti kja të verë, kam 20 vjetë që e kam bajtu, ore. Zdo ti që i fuduar, ore. Ma tha një zoke, gjeta dhe kaq, që kishe ti. Ore, mjallë, jem më duke se jem suar keqtu, jem dhe gjitha gati. E po, zogut qorja bën folen për rëndia, apo Ilia? O Ilia o policia, një nga këto dyja, nuk e di mirë. Ure, ke marrë klientët në shpi, ore? Pol mirë, ore, se shoku ima hire, kemi qenë në burg në bari. Qa, ore? Një shok nga skrapari, theme, ore. E kam tërë, fol mirë, që nga përshu. Fol atër pasi, nga më të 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 Që punë, vloj, mirë, që kalohë, rovë që jeshë nga kemë pletë tu, do në leshë me jetu, me punu me Melaminin. Mirë, që e kërë kërë? Unë e me zina delë, mjerë o kam a dy vetë, ato mbaj njës të e botës këtu unë. Ore, mërë veshti që e kam shoku në si ti thoshja unër. A që më bëndë, i morë. Po, mërë, t'i vdekja nga ty do në vi, t'a dish. Sa ka kjo qire, o, Melamin. As gje, vloj, as gje, gëzon kur vin miq, ulu njerëre, ulu. Ulu piqikere, folu njerëze se të duon ara. Folo, be gëzuar. Hajde, gëzuar një të paqa. Gëzuar. Hajde, gëzuar. Gëzuar, mirë se erdhe, vloj. Mirë se u gjeda, mirë se u gjeda. Ashtu. Mon gëtë kemi t'jur, vloj? Skrapari eshte. Nga skrapari? Nga skrapari. Nga skrapari ti. Brënda? Jo, brënda kam qenë Francën. Tre muja tje, pas të imë sotë në Shqiprinë. Shikon që bëndë djali bos, linde atje, more pashaport në kurvajtje tre muaj që e uajrë dhe këtu. Bravo. Jo me vla, kam linde, skrapar, skrapar kam linde vla. Se së më njënë si nga skrapar, jo në dërmandaj të themore. Po përë që a do ti të këtë targa se ke kërë, skraparje, që a thuare? Hadi një, hadi këzuar. U paqa. Këzuar. E skrapari, skrapari. Vëndi krajnë e bukur andej. Ma shumë. Palje këngët si këndojnë këngët. Dhe më marrë që një këngë ato skraparit. Ha? Një këngë ato skraparit se gëndoni buku. Këngë? Kusi ma mena për janë shumë të asje. Dhe gjo, ka pa të këngën e skraparit, mora mandolinën. Po, mjarë, është e berati ta jure, që e nga tronë? Po, mire, që a beri berati rëzmalit, që a beri skrapari maj malit. Male e shërë mosu kapë që. Hajde këzo njërë të pasë. Këzuar. Prapë, prapë, këshu e kanë këta. Me që jam marrë më parë, orba? Pagetim, transportim. Me qa ure? Patinim, suvatim, thot. Patinim, suvatim. Bravo, Allah ta kesh, hajde këzua. Prap, duhe! Prap, po këta njerës dua unë. Jo si këj fira unë i që kam unë këtu, edhe të bëjt se irë se bëndot si punë, për suan ku atë djetërë. Dhe në ta njerë, bërë e ha bukën këtë. Hajde këzua dhe njerë pa qa. O pa njerë që përna kujtojnë bukën ty njerë. Apo nga që jam pa qef nga syri unë, s'ta mbush syri në ty. Are, dërbar, shkej që mërzit e shbirek, qa ka bëma, dërbar. Po fol mirere. Tu ka bogë, dhe i vogël. Gjimon, qante sa e i bëja shaka. Mire, këtë jere vlaj, po shaka është gjysme kiles. Ha? Gjysme kiles. Haj, mu ade se me këto logaritet tua ti bën mirë, po se të humbë plusin a fundi. Lere plusin ti, se do dalësh me minus më duket. Po folë që a do be me këtë quni se është allergji. Do t'a frusë... A marë funda i mua betë, Mihalë. Djalin se lëmë në rrugë, djali do vi këtu në shpinë tonë. Bravo, të thash që e shpirtë mirë. Ere, të thash e qa. Tani, para se të fillojnë punën që t'i viki, të keni një gjenë nga mua. Gjo dhe ti, ore. Njeriu bën mirë kur nuk ka, se kur kam bëjnë një thore. Njeriu kur ka qa bënëre? U deve ti, ore. Mos pi mere, qore, qore të fleshe, qore. Qore, që në...